vitën e sot më shbërnjë ndërën të cimë, për të i kësa në gjarë, të zhenjë, është bërnjë ndërën të cimë nga PD-ja, për verifikimin e emri tua, jeni ndjeni për këta? Nuk kam asnjë lloj dënie, më hapo për çdo lloj. Partia Demokratike ka bërë një kërkesë prokurorisë për sa i përket një dëbimi tuaj të mundshëm në vitet 99-2000 nga shteti grek. Keni lidhje me keni dënie? Jam shumë i hapur për çdo lloj verifikimi të mundshëm. Unë punoj sekretar, kam deklaruar formularin e dekriminalizimit në shtator të 99-s ka filluar punë mësues në shkollë. Jeni ndaluar nga policia greke? Asnjë rast detë. Absolutisht. Para dy javësh keni udhëtuar drejt Greqisë për 4 ditë. Po, patjetër. Ndoshta është shkak. Unë kam motrën në Greqi, ka pasur problemet e veta familjare, sebepe familjare, baptiste e djalin, ky është shkaku që kam. Do të thënë nuk është shkak për problemet. Asnjë lloj problemi. Zoti Ismeri, a jeni ndodhur në kushtet e ndalimit për të kandiduar në një funksion të lartë? Në asnjë rast dhe në asnjë rreth tjetër.